Më 20 maj 2025, ambasada amerikane në Tiranë bëri një thirrje publike të pazakontë. Qytetarët shqiptarë të denoncojnë vetë rastet e trafikut të drogës në një numër WhatsApp të DEA-s dhe në një email të dedikuar. Kjo nuk është fushatë e zakonshme, është shenjë alarmi. Një provë e qartë se DEA amerikane nuk i beson më as policisë së shtetit as shishit as strukturave shqiptare antitrafik. Shqipëria është i vetmi vend në rajon ku ambasada amerikane është detyruar të bëjë thirrje direkte publikut për të marrë informacion për ngarkesat e drogës. Këtë nuk e ka bërë as në Malin e Zi, as në Kosovë, Maqedoni, Bosnja apo Serbi, sepse asnjë nga këto shtete nuk ka një sistem kaq të korruptuar dhe të kapur nga kupola politike sa të lejojë ngarkesat droge të futen, të qarkullojnë dhe të dalin në mbikëqyrjen shtetërore. Prej më shumë se 2 vitesh asnjë rast droge nuk është raportuar nga vetë autoritetet shqiptare. Të gjitha ngarkesat e zbuluara nga Durrësi në Shkollzet, nga laboratorët e fshatrave te terminalet e bananeve, janë rezultati i aksioneve të detyruara nga DEA, Europol apo partnerët e tjerë ndërkombëtar, dhe kur këto agjenci u detyrojnë shqiptarëve të veprojnë, kapen vetë të mushtar të vegjël, bosët zhduken, ngarkesat pastrohen, hetimet mbyllen. Rasti më të rënditës është ai i kompanisë Banaking në portin e Durrësit, sipas burimeve nga agjencitë ndërkombëtare më 8 dhjetor 2023. Një kontener me 130 arga kokainë doli nga porti pa u kontrolluar, u çua në një parking privat në Shkollzet, ku ngarkesa u shkarkua dhe më pas u kthye në port për të zhdoganuar si i pastër në prezencë të një oficeri të shtetit. Më 29 maj 2024, gjatë skanimit të një konteneri tjetër, u zbuluan 55 pako kokainë në 13 arka me banane, u hoqën në prezencën e policisë dhe u zhdukën. Asnjë raport, asnjë hetim, asnjë arrestim, këto nuk janë raste të rralla. Janë modeli i funksionimit të trafikut në Shqipëri dhe DEA e di këtë, prandaj nuk merret më me bashkëpunim me institucionet, por i drejtohet popullit, sepse DEA e di që shish, policia dhe drejtoria e antitrafikut janë të infiltruar. Rastet nuk raportohen, ngarkesat kalojnë me dijen të shefave. Politika me në krye kryeministrin Rama e mbron këtë sistem sepse është pjesë e tij. Në raportet e saj DEA e ka theksuar se kryeministri nuk ka asnjë vullnet për të luftuar drogën, sepse e kontrollon vetë këtë rrjet përmes njerëzve të tij në policinë kufitare, në portet, në shish dhe në strukturat që duhet ta ndalonin këtë rrjet, por kanë zgjedhur ta mbrojnë. Ndërkohë, për të mbajtur balancën publike, shteti arreston të vëbektit, ndërsa trafikantët që importojnë tonelata me kokainë marrin leje ndërtimi, resorte strategjike dhe mbështetje politike. Thirrja e DEA-s është thirrja e fundit para shkëputjes së bashkëpunimit. Nëse drejtësia dhe institucionet shqiptare nuk veprojnë, të vetmit që do ndëshkohen do të jenë qytetarët, sepse Shqipëria po kthehet në vatër të garantuar të pastrimit të parave dhe qarkullimit të drogës.